Trupat ruse kanë marrë kontrollin e plotë të qytetit lindor të Ukrainës Vuhledar, një bastion që u kishte rezistuar sulmeve intensive ruse që nga fillimi i luftës së vitit 2022, citon agjencia lajmeve Reuters. Kanalet ruse në Telegram publikuan video të trupave duke valvitur flamurin rus të ngjyrës mbi ndërtesat e shkatruara. Qyteti i cili kishte një popullsi prej mbi 14.000 banorësh para luftës është shkatruar. Ndërtesat e banimit sovjetike duken të dëmtuar rënd. Zyrtarët rajonal të Ukrainës thonë se trupat ruse kanë arritur në qendër të Vuhledar. Situata në Vuhledar është shumë e vështirë, është më e vështira sepse sulmet kanë vazhduar për më shumë se 6 muaj dhe armiku vazhdimisht forcon radhët e tij me forca të freskëta dhe të stërvitura. Situata është shumë komplekse, por ne po mbajmë dhe po e përmbushim detyrat që na janë dhënë sa më mirë. Raporti midis nesh dhe rusëve për sa i përket këmbësorisë dhe artilerisë është 1:10. Dronët do të thoja 1:5 ose 1:6. Ndërkohë bëhet e ditur se trupat ruse bombarduan edhe Arkivin, qytetin e dytë më të madh të Ukrainës, duke shkaktuar dëme të konsiderueshme. Lajmi është bërë ditur nga kryebashkiaku Ihor Terekov përmes një postimi në Telegram. Në një sulm të ngjashëm në Derhatsh, një qytet i vogël rreth 15 kilometra në veri të Arkivit, u plagosën disa njerëz për fshirje një fëmijë. Rusia mohon se është një strun zona civile, pavarësisht provave të cilat tregojnë të kundërtën.